Të mbërthyer nga emocionet, nxënësit e arsimit nëntëvjeçar janë rikthyer sërish pas pushimeve njëjavore në bankat e shkollave për të dhënë provimin e gjuhës së huaj. Ky është provimi i parë për ta dhe ankthi se çfarë teze do t'ju bjerë dhe çfarë rezultatesh do të arrinë është i madh. Ça provimi po zhvilloni sot? Provimi i anglishtes. Ky është provimi juaj i parë? Po, provimi i parë që është bërë çdo vit. Keni emocione? Po sigurisht, si çdo minimaturant, edhe ne. Jeni përgatitur për këtë provim dhe si mendoni që do t'ini, çfarë rezultatesh do t'arrini? Besoj rezultate të larta. Për përgatitje gjithmonë, secili përgatitet sipas mënyrës së tij. Çfarë provimi po zhvilloni sot? Të anglishtes. Keni emocione? Shumë normal. Jeni përgatitur për këtë provim? Po, normal, jemi përgatitur shumë edhe shpresojmë që dalim sa më mirë. Jeni përgatitur për këtë provim? Po, shumë. Keni bërë konsultime me mësuesit apo vetëm jeni përgatitur gjatë vitit? Gjatë vitit dhe konsultime në fund nuk na ka munguar. Provimin e dëgjojmë të anglishtes. Keni emocione? Jo dashur, shumë pak. Jeni përgatitur për këtë provim? Po. Çfarë përgatitesh keni bërë gjatë? Janë vetëm përgatitjet që keni bërë gjatë vitit apo keni bërë dhe konsultime me mësuesit gjatë janari dhe deri tani? Edhe vet pastaj. Jeni përgatitur për këtë provim? Po, jemi përgatitur shumë. Keni bërë konsultime apo vetëm? Po, kemi bërë dhe konsultime, sidomos këtë javë në fundit më shumë, vetëm anglisht. Keni emocione? Pak po. Pasi ky është provimi juaj i parë. Po. Për zhvillimin e këtij provimi janë marrë të gjitha masat e nevojshme dhe janë krijuar 17 qendra ku do të shpërndahen fëmijët. Këto qendra provimi dhe i gjithë procesi i kohëzgjatjes për zgjidhjen e testit do të mbikëqyret nga mësues të certifikuar.